Shkrimi në gegnisht duhet konsideruar si një zgjidhje personale e shkrimtarëve dhe botuesit nuk kanë pse të bëhen pengesë, është botuesi i njohur Josef Radi, i cili tregon përvojën e tij me botimin para pak kohësh të antologjisë poetike fëmërore me titull Kjo bosh shpirtnore vajzash e grash, nga 29 krijuese femra që përkasin gjithë hapësirës shqiptare në Ballkan, veri, jug dhe diaspor, shumica i kishin shkruar poezit në gegnisht dhe kështu botuan. Kim ka bërë dhe jashtëzakonisht përshtypje dhe është e rëndësishme dhe ndoshta do të hapi dhe diskutime. Shumica e autorëve në libër kanë zgjedhë gegnishten si gjuhë komunikimi me lexuesin. Është një guzim i jashtëzakonshëm i grave, sepse mbi 50% autorëve nuk është se i ka diktuar kush, nuk është se i ka ushtruar kush atë fjalën që merreni gegnishten, e ato e kanë zgjedhë vetë, dhe ne si redaktor vetëm kemi qenë në kufit e vlerësimit dhe të konsideratës që gegnishtja ka dhe ajo pjesën e saj në këtë antologji, po në shpirtin femëror në mënyrë të veçantë. Botuesi Josef Radi thekson se pavarësisht debateve që ekzistojnë rreth dialekteve, preferencat e krijuesve për mënyrën e të shkruarit nuk e cenojnë standardin. Ai kujton se dialektet e shqipes kanë qenë dhe mbeten pasuri gjuhësore, ndaj mendon se liria krijuese nuk e përjashton as pak për zgjedhjen e dialektit nga autorë të ndryshëm.